Kombinati metalurgjik në Elbasan është etiketuar si Çernobili shqiptar. 6 dekada nga ndërtimi, fantazma e tij na ndjek nga pas, dikur ishte krenaria industriale e sistemit totalitar, e njëkohësisht dështimi më i madh i komunizmit. 520 objekte, 47 kilometër hekurudhe brendshme, 22 kilometër rrugë automobilistike, punuan 12.000 punëtorë. Rënja dramatike nisi pas viteve 90. Linjat e prodhimit pushuan, prej 30 vitesh në disa nga uzinat dhe fabrikat nuk u vendos më dorë kur. Objekte dhe makineri të shumta kaluan në ruajtje apo demolim, por përfunduan në gërmadha, ndotjet e shmëj jo vetëm në ajër dhe ujë, por edhe në nën tokë. Aktualisht në këtë kombinat funksionojnë një sër ndërmarrjesh të prodhimit të vogël, të mesëm dhe të madh industrial, por sërish pjesa dërmuese e këtij territori është mbuluar nga objekte dhe sipërfaqe të rënuara. Ka patur përpjekje për riaktivizimin e zonës industriale në Elbasan, por pa rezultat optimal. Nga një vëzhgim i ABC News në territorin e ish kombinatit metalurgjik, ushtrojnë aktivitet ndërmarrje nga prodhimet energjetike në fushën e ndërtimit, pjesë këmbimi e deri tek prodhimi i hekurit dhe hidrokarbureve, por pjesa tjetër e territorit është një varrezë ndotur. Ndërtimi i bypassit të Elbasanit do të jepte zgjidhje problemit duke shembur një pjesë mirë të këtyre godinave, por fatkeqësisht ky projekt vazhdon të mbetet në letër. Më 18 maj të vitit 2016, Këshilli i Ministrave vendosi shembjen e uzinës së prodhimit të çeliqeve, uzinës 12, uzinës së nikel kobaltit, kombinatin energjetik, e të tjerë. Objektet ju nënshtruan procedurës ankandit me synimin për të përfituar nga ajo çfarë kishte mbetur dhe që mund të shfrytëzohet në përbërje të tyre, por duket se pati pak interes. Nga ana tjetër, kalimi i bypassit të Elbasanit nga Bredasheshi në metalurgji, pastaj në urën mbi lumen Shkumbin, në afërsi të kanalit me Kama, do të ishte një zgjidhje e mirë për shembjen e objekteve të vjetra dhe rigjenerimin e kësaj sipërfaqe. Megjithatë, ky projekt ende ka mbetur në letër. Gjatë ndërtimit të tij lëvizën 2.5 milion metër kub dhe u hodhën 830.000 metër kub beton arme. U përgatitën 146.000 metër kub element parafabrikat, 43.000 ton konstruksione metalike, por këto shifra janë thjesht statistika historike.